Dje, përfaqësues të shoqatave të biznesit prodhues të vendit, zhvillua një takim me ministrin e financave dhe ekonomisë Anila Denaj dhe me ministrin për sipërmarrjen Eduard Shalsi. Ende përfaqësuesit e shoqatave të biznesit nuk kanë një hartë të qartë të dëmeve të sipërmarrjeve në zonën e Durrësit dhe Tiranës. Për llogaritje jo zyrtare flasim për mbi 1177 godina të biznesit të dëmtuara rënd dhe lehtë. Duke marrë koston në rritjet e biznesit, e për ditët që nuk punon, paguhet punëtorët dhe taksat, dhe një mesatare rreth 55.000 euro, një kosto totale për afërt paraprake është 64.7 milion euro dëme. Biznesi po përgatit një paketë dhe do të kërkojë një ligj për përballimin e dëmeve të biznesit nga katastrofat natyrore. Ngritja urgjente e grupeve të vlerësimit për dëmet e shkaktuara, ristrukturim të kredive nga ana e sistemit bankar për bizneset e dëmtuara, masa lehtësuese fiskale, si dhe një jetë të fortë ndaj kontrolleve fizike të tatimorëve në bizneset e dëmtuara.